Kisha shumë dëshirë ta bëj një këngë për Adem Jashajin. Ndodhi që në vitin 2000 një këngëtar nga Drenica, Kazim Beka quhet, më merr në telefon dhe thotë do të bësh një këngë thotë për Adem Jashajin se do ta kënaqë një tremjetorin e rënë së tij. Dhe unë e shkruaj këngën, po një dy javë jam menduar çfarë do bëj. Pastaj këngën e kam shkruar për një orë. Më kanë marrur. Po nuk është se ka qenë disa javë, ose ka qenë një punë që ka zgjatur shumë, ka qenë frymëzim i cili nga gjithë këto detaje që ju përmendët, më pas konkludoi në një tekst. Kam medituar se çfarë duhet bëj, çfarë duhet them. Dhe pastaj pa pritmas ma dha Perëndia. Një herë fjalët dhe muzikën. Mora fjalë, mora vargun, mora çarkun, ti thua kanë. Do të fillova të këndoj. Edhe ta këndoj. Edhe kështu për një orë në bëra këngën. E këndova, incizova në një kasetofon me shiri dhe kam qu me zark. Rekomandoj e kam qu këngëtarit në Drenicë. Ky e ka marr këngën, e ka realizuar. Jemi në vitin 2000, e ka realizuar dhe pas një viti që e ka hedhë, mund të e këtë thonë, ka ndohër që Shkurt e Feza e ka pëlqyer këngën dhe ka gjetë një producent dhe kanë shku bashkë, kanë taku këngëtarin, kanë rallu i di bashkë, nuk e di se si, unë s'kam qenë aty, dhe e ka marrë Shkurta këngën, Shkurta e ka realizu këngën tek studio Gjëllet Gashit, një Gjëllet Gashit është një mjeshtër i realizimit të këngëve në studio, është kompozitor, dhe e ka hedhë Shkurta në drek. Me Shkurtën kënga ka marrë tjetër popullaritet. Është shumë popullore tashmë. Domethënë sepse edhe mënyra se si e solli Gjevdet Gashi realizimin orkestral ishte më i bukur se sa i pari, në variant i pari e di këngëtarit Denisës. Dhe kënga në fakt është bërë shumë e njohur këto 4-5 vitet e fundit dhe unë nuk jam ka çudit. Doan ka 23 vjet këngë nuk bëri bukë më njëherë. Kënga ka ardhur pak e nga pak duke hyrë tek njerëzit dhe tash është bërë e famshme këngë në për stadiume. Edhe kjo më ka çuditur, mos nga shku me një kur që kënga mora fjalë do të bëhej kështu, do të bëhej kaq i çuditshëm.